Точно, Дита Ботрор е остеопороза. Тот фласим ме дритор на клиника с реуматологис, ме доктор Басри Дурмишин, проалди дурме ме до ня активитет мунд шум, по edhe më shumë detaje për sëmundje. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studion e programit. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes, doktor, mirë se erdhët. Në fakt, kemi folur gjithmonë, e thamë edhe në hyrje të programit për osteoporozën, për këshillat, për trajtimin, po edhe në fakt, ndoshta më e rëndësishme se krejt kjo, qysh me e parandalua, po jo, ndoshta ka edhe mundësi të parandalohet kjo. Po, te dita botërore shënohet këto, ndoshta sa, 20-30 vjetët e fundit, a? Ashtu. Paka shumë. Kur ka nisë me u bosi, po thonë, ma publike. Ma aktuale. Ma aktuale. Dhe me u aktualizu gjithmonë me 28. Po, qa është osteoporoza? Ajde, ta së qarojmë pak për shikusit. Ose për shka shërbën ma shumë kjo dy? Po. Nëse keni do një aktivitet mund shumë ose? Po. Osteoporoza është një smundje e sistemit skeletor, e cila karakterizohet me një humbje progresive dhe graduale të masës kockore të njerëzit. Zakonisht, osteoporoza fillimisht nuk ka shumë manifestime klinike përshkak se dhe humbja masës e kockore, zakonisht nuk paraqet ndonjë simptom klinike deri në momentin kur ajo humbje kockore të bëhet shumë e përparuar që manifestohet deri te frakturat apo thyrjet e eshtrave. Që është zakonisht, si me thonë, jemë thyrje të leta, se nga ka dëgju, nga ka rame dëgju, si me thonë, për të moshuar, që prej njërzimi, ose prej një... Po, thyrje prej mikrotraumët, dhe më thonë traumët edhe matë leta, në atë ku mund të shaktojnë thyrje. Dhe me thonë, një farë forme osteoporoza shpesherë është që si një epidemi e heshtur, përshka këse, dhe më thonë, dhejri në momentin kur veç manifestohen shenjat klinike që qojnë në thyrje të eshtrave, zakonisht nuk ka ndonjë simptom klinike të veçantë. Mirë, po pse ndodhë kjo? Pse mund të shfaqet, ose cilët janë ata personat të cilët janë më të predispozuar me u prej osteoporozës? Po, osteoporozët është mund të ndajmë në dy forma. Forma primare, e cila janë faktorët e cilët nuk mund të ndryshohen, ku përfshihet mosha, ku përfshihet gjinia, pastaj menopauzat e femrat, hipogonadizmit e këmeshkujt, mes nej që regullimet të ndryshme të, ose smundje tjera kronike si artriti reumatoid, smundje të ndryshme të sistemit të tretjes, që cilat shkaktojnë keq ushqyshmëri të njerëzit, mund të manifestohet me osteoporozë. Ndërsa faktor tjerë të cilat ndikohen prej neve, ose faktor të cilat mund të ndryshohen, kanë bajnë me mënyrën e ushqyres, përshëmë mësmarja mjaftushme të sasisë mjaftushme të kalciumit, vitaminës D, pastaj pirja duhanit, pirja e sasive të tëpruarët e kafes, mbi pesha, këta janë faktorët e rritin e riskun për osteoporozën. Ju tha, doktor, që majrët është e pa vrejshme, dërisa të shkonë së mundja, si më thonë, dërisa të ndodhë ajo ma e keqja, apo jo edhe të osteoporoza. Po, si më thonë, a mund të kontrolohet, a mund të dim gjendjen e kockave, edhe para prakisht dhe si bëhet kjo, cilat e metodat? Po, zakonisht, në praktikin e përdiqme klinike të reumatologve, identifikohen, si me thonë, personat e predispozun për osteoporoz, dhe me njëra ta dërguhen në egzaminim, në një egzaminim që ne e quajmë osteodenzitometri, ose matja densitetit kockor, në ato grupet e rezikot, në njërë që ta detektojmë sama heret osteoporozën, në njërë që na ta bajmë mjekimin dhe të mos lejojmë që të ndodhë dhejrit e thyrja e eshtrave. Mirë, po ato simptomet për shembul që janë ma letë të dukshme, e pe që simptomet shkojmë për një kohë derisa të shfaqëm. Janë të fshehura kryesisht, ta? Si mund të adim se ka filluar telashja me eshtrat? Po, telashja me eshtrat, tash une të kë femrat, për i momente që fillojnë të hynë me në pauzit utje, kur bije nivelli estrogenit në gjakit utje, na e futim në grupin e pacientave të rizikut, ose të këmeshkut prej hipogonadizmit, pastaj thashe të kë pacientët që bënë një mosh pak ma të shtyrë. Simptomat shpesher janë jo specifike, zakonisht dim pacientat me ndi dhimbje trupore, dhimbje shpesher e pashpjegueshme, lodhje, edhe... Praktojnë ankesat, a? Po, zakonisht lodhje, një lodhje pashpjegueshme, pacientë shpesher të atë... E gjymtyrve, a përgjistik të... Po, jo, më përgjësi një lodhje kështu e përgjëshme, mas ne i dhimbjet e përgjëshme trupore, to e ndëmë thosi si ma shpesh. Ato të qënë të dyshinit. Po, i djenë që edhe kujdjenë se duhet të njësë të mosha 40 vjeqara, për afërsisht, apo jo? Ja,
kujdesi do të filloj, ndoshta që në fëmijëri. Dhe më thonë, ka të bajnë me mënyrën të ushqyres, dhe më thonë, marja e sasive të mjaftushme të kalciumit, e cili është të personët të rritë në logaritë që të ketë dikun 1 kg kalcium, e cila 99% e kalciumit është të koncentruar në jeshtra. Në fazat e ndryshme jetësore, nevojat për kalcium janë të ndryshme. Tu fillu qënë fëmjeri, që fillon prej 500 deri në 1200 mg kalcium, pastaj në shtatzani, pastaj në gjenit postmenopauzale dhe në pas moshës 65 vjeqare, dikun 1200 dhe 1500 mg kalcium në ditë. A më të merët si suplement, doktor, apo mundet edhe, do më dhe është më e mira për mes ushqimeve? Zakonisht shumica e njerëzve shumë pak e marrin për mes ushqime. Po thamë shumë pak se shumë nuk janë të orientumë, nështë i ka mënyre ushqyres, mënyre e shëndetshme. Zakonisht në ushqimet që kanë më shumë kalcium, logaritën produktet e qumshtit, sidomos kosi, djathi, kanë nivellet më të naltat kalciumit, dhe më thonë këto janë të linjës e parë, pasta linjën e dytë futet edhe fasulja, futet lajthia, futet bademi, salmoni, dhe gjitha këto janë të mirësarë. Mirë, por në momentin që ne vrejmë që nuk mund të përmbushim kërkesa tona, vetëm për mes ushqimim, atëherë mund të merët si suplement. Në qëfar periude mund të fillojmë për shembul të marim suplemente? Edhe sasia për një të rritur, sa është e nevojshme, dhe sa kemi një kulturë për shembul që krohas këtyre kontrolave rutinore që i bëjmë, të pak të në të shojmë edhe përqindjen e kalciumit të organizëm. Së më duke që bëjt edhe veçan vetëm kalciumit. Matja? Po, bëjt edhe matja nivellit e kalciumit në gjak, mirë po në thash, në periudet e ndryshme jetësore, nivellet që i navy në evër për marje, janë të ndryshme. Ta shte fëmijët fillon prej moshës, prej lindjes, dheri në moshën 3 veqare, t'in këllogaritet 500 mg kalcium, mas nëjnë është prej momentin kur fillon të fëmijët të zhvillohet skeleti ma shumë, shkon prej 500 dheri në 800 mg kalcium, pas nëjnë pas moshës 20 veqare, rritet në 1000 mg kalcium brenda ditës. Ajo e qartë edhe në qarot, po ajo që po të thonë, a është, si më thonë, një farë loj obligime që me bo këtë matin e kalciumit, si më thonë, peshës, vlerës e kalciumit që kemi në organizëm, a do duhet të bëjë, si më thonë, rutin? Shpesher nivellit e kalciumit që matin e gjak mundën t'jenë dhe vlera normale, mirë po ti mund t'a kesh kalciumit normal në gjak, mirë po t'a kesh munges në eshta, se ti nëse nuk ndodh një marje mjaftushme dhe nëse ka nëjë problem në përthithje, në absorbimin e kalciumit, atëherë, dhe më thonë, nuk është përcaktu se determinus vetëm nivelli kalciumit në gjak. Mirë po, personat me hipokalciemi, ata duhet marrin shtes kalciumin. Dhe më thonë, ma shumë se sa, përshamë nëse për një periudhë caktume, ose për dikën, përshamë në moshën 20 vjeqare, ose 50 vjeqare, merret 1000 mg kalcium, të këtë pacient që vujnë për një smundje tjetër, përshamë për smundje të veshka, ose smundje të sistemit gastrointestinal, ata duhet marrin shtes, përshkak se të këta me smundje të sistemit gastrointestinal zvogluat përthithja kalciumit në zorë dhe kalimit ti në jeshtra, ndërse këta me problemet e veshkave zvogluat reabsorbimi i kalciumit në nivel të tubulave të veshkave, edhe këta duhet marrin nivele më të naltat e kalciumit. Po një të për të ushqimit, për shumë se ju përmendit që qumështi edhe produktet e ti janë, si më thonë, të dobishme për organizmin. Po janë linja parë e ushqimeve që logaritën që kanë nivele më të naltat e kalciumit. Nuk bën me të pru edhe me këto, apo jo? Jo, me të pru. Si më thonë, të quaj normale të zëmë konsumimi i kosit, qumështit, i djathit, a ka një farë vlere që është e dobishme, është, si më thonë, normale për funksionimin e mirë të organizmit, saj përket osteoporozës? Po, dhe në dy gota qumësht në ditë, dy riska djath, janë të mjaftushme nëse merën gjdo ditë. Nëse merën gjdo ditë, dhe më thonë. Mirë, a ka ndo një periudhë brenda vitit kur marja suplementeve rekomandot më shumë? Marja suplementeve logaritet ose merët më shumë në stinën e dimrit, kur bje nivellet e rezeve të djelit, bje nivellet e vitamines D, e cilën vitamina D në dëmën reabsorbimin e kalciumit nga trakti, gastrointestinali dhe kalimin e thine e ishra, e gjatë kësue periude preferohet që të meren ma njërë ma aktive. Po, të zëmë, te suplementet, a du të përdorët në një periude, apo mund të përdorim edhe ma gjatë? Jo. A bëjmë dëmë, diçka nëse përdorët për një periude më të gjatë si suplement? Jo, nuk bëndam, mund të meret në vazhdimësi.
për shkak se trajtimi osteoporozës si problematik, si smundje, është i gjatë, edhe pacientat përdorin me vite tona. Mirë, një person i prekur me osteoporozë, mandej cili është kualiteti jetës? Si duhet kujdeset ai për veten? Po, kujdesja për veten është tash më rëndësi për osteoporozën, varet edhe marrja medikamenteve tjera. Do më thonë, nëse pacienti është mjekim, të fillu në grupin e barë, që ne quajmë kortikosteroide, do të marrin një jurë të kontroluar. Pastaj antikonvulsantët që përdoren nga neurologët, pastaj antikoagulantët, heparinat, të gjithë këta janë bana që ndikojnë në zhvillimin e osteoporozës. Kualiteti jetës ka të bëjë me mos pirja duhanit, do më thonë, mos me duhanit mos konsumohet, të zvoglohet niveli i kafeinës, mos më erën më shumë se 2 kafe në ditë, pastaj zhvillimi aktiviteteve të lehta fizike, ruajtja nga mbipesha. Të gjitha këto janë faktorë që duhet i kemi parasysh për të pasur një kualitet sa më të mirë tjetës. Po smundja bëhet në kontrol, nuk është që shërohet apo jo? Tash kontrollohet. Po, tash për me përcaktu osteoporozën, tash bëhet një osteodenzitometri, e cila është si standard i art për si më thonë, për diagnostifikimin dhe për përcjelljen e mjekimit të osteoporozës. Na e përcjellim pacientin me çdo vit. Kuptimin çdo vit bëhet osteodenzitometria. Të zonë bëhet sot, përcaktuar në nivellet e T-skorit, që është nëse T-skorit që në të tregoj neve për eshtat, është më shumë se -2.5 logaritet osteoporozë. Filohet mjekimi, grupi banav që përdoret për mjekimin e osteoporozë të filu, thash preparatet e kalciumit, vitamines D, edhe grupi banav të bisfosfonateve. Pacienti merë njërë të regullë për një periudhë një vjeqare. Pas një viti, pra behet një evaluemi gjendjes e pacientit, dhe nëse tash ka kalu nga osteoporoza në osteopeni, varsish për gjendjes për gjithshme klinikit pacientit, vendoset të vazhdohet vetëm me preparatet kalciumit dhe vitamines D, apo të vazhdohet prapë dhe me bisfosfonatet. Êshtë një diçka, do më thonë, që mund të mbahet në birë në kontrolë. Mirë, desha të di tek zbulimi i osteoporozës, metodat të cilat i përmende janë të leta? Është një procedur e letë, osteodenzitometria është një procedur që nuk paraqet asë rrezik rrezatim ose diçka për pacientin, logaritet me atë matje që bën rrezatimin të është 1-3 milisfert, që me logarit me një radiografi të mushkrive, që i ka dikun 50 milisfert, është njësia që e matë rrezatimin, do më thonë është gati... Njësë të herma e ullë, është te e përrojt gote e parënësishme, nuk paraqet ndonjë një rrezik për pacientin. Të djatë do të viagromi, po sa herë kemi doktore që flasim, andaj më duko që në diçka për tyre e keni simptomave. Po, gjithë, kjo është e simptoma e studentin mjekësisë, që e duko që mandaj krejt ato... Po, ka të mësën, i duko që gjitha i ka. Gjitha i ka, po kështu. Disa, po ndëzhëm, më duko që diçka për... Duhet përshku të doktore për një kontrol. Po, doktor, me ndërlidhe dhe të ajo njëherë që e thamë, tazëm dikush që cjesht po dënë me e parandalu osteoporozën për një tardme, si me thonë, të mëvanshme. Kur është që ju thatë shumë mirë që duhet njësë që nga fëminia të kujdesi, po tazëm e kemi lënana është dështë apak. Kur është mosha kur duhet të kujdesimi pak ma te për qatë duhet bëjmë edhe të njësim në është edhe me ato me suplemente të kalciumit? Po. Tazëm, se kemi të identifikuar, po nuk e ke të identifikuar. Po të femrat prej momenti që i len cikli, dhe më thonë, që fillojnë menopauzit utje, hinë në grupin e personave me rëzik më të lartë për osteoporozë, dhe më prej asoj periudhe kohore, ato duhet paracitën, dhe më thonë, nuk është se duhet ndodhë në paracitja shpesht, për të pak të njëherë një vetë për një konsult me mjekun reumatolog, dhe sa tek me shkujt ndodhë një fazë të ma vëndshme, më së dikon rreth moshës 60 vjeqare. 60, dhe? Po, 60-65. Mundësia e shfaqjes osteoporozës, tek moshat më të reja është... Tek moshat më të reja mund ndodhë ma shumë si pasoj edhe smundjeve tjera edhe keq ushqyshmërisë. Nëse të moshat më të reja. Po që është në basë praktikës punës që ju e bëni, sa ka rastet të reja edhe tek më të moshuarit, do me thonë tek femrat pas moshës 45 edhe tek me shkujt pas moshës 60. Mandej, sa ne jemi të edukuar për këto kontrolat rutinore edhe që së mundjat mos jetë avancuar? Me të drejtë, saj përket saj se sa jemi ne të edukuar për zakonisht të na vim pacientat
më shumë vim për probleme tjera shëndetësore, mirë po ne ishtim në atë screeningun tonë grupet e rizikut. Pak se dhe të ishte dashur të funksionon të këtu mandet një zinxhiri që të referohen nga mjeku familjar ose për një dhimbje të eshtrave ashtu si e keni përshkruar. Kjo zakonisht ne injorojmë, këto dhimbje të eshtrave e konsiderojmë si diçka kështu moti. Normale, moti, gjejmë 100 faktorë tjerë, po mas paku osteoporozën. Po, tash në praktikën e përditshme klinike i bëjmë atë triazhimin, i ndajmë grupet e rrezikut që janë dhe mundohemi që sa më shpesh të dërgojmë për ekzaminim. Fatmirësisht tash ka filluar edhe në CKU këtë botë osteodensitometria. Ako, thonë, pritjet, ako pajisit mjaftueshme që mund të bëhen këto, edhe kësaj po i përtojnë shumë. Po, në qendrë klinike Universitarit Kosovës është aparatura e osteodensitometrisë, e cila nuk ka qenë deri tash, po ka fillu deri nëse zgaboj rreth para një viti, edhe pritja zakonisht ndodh maksimumi 3 dhe në 4 ditë është më për me caktu një termin për me bëni osteodensitometri. Në klinikën e reumatologjisë, të gjithë pacientet në grupet të rizikut, nga gjithë kolegët, dhe më thonë, gjdo pacient që prandohet klinikë të reumatologjisë, nëse i në atë grupin e rizikut, pa tjetër që vazhdojnë për me bënë osteodensitometrinë, mirë që mu diagnostifiku edhe mu parandalu zhvillimi i osteoporozës matutje, dhe më thonë parandalimi i frakturave të ndryshme. Në një fazë më vonë shme osteoporozë, doktora, a i epë dhe dhimbje, ta zëma është në gjashme me smundje të reumatologjike, apo janë dhimbjet më të... Po, kjo e në kuadër të smundjeve reumatologjike, që e në skuadë e smundje të reumatologjike me si qërgullim metabolik një farëforme. Zakonisht është në dhimbjet, përfshin të të pëndajmë krej trupi, kam lodhje, dhe më thonë, këto janë si simptomë. Janë njësi flasdora. Zakonisht të janë simptomat më të shpesh. Që gjithë jemi në simon periodat ndryshme. E vërtet. Mirë, po shpresoj që sa do pak kjo bisedë ju ka shërby me uve disu sa i përket sëmundjes osteoporozës, pra se nëse kujdesemi qoftë me ushqema për marjen e suplementeve, kuptohet që mandej kujdesemi edhe për një shëndet më të mirë, kështu që mundësia për me ushfaq osteoporoza është shumë e vogël. Ose e shtyjmë sa më shumë, apo jo, sa më gjatë me shtyjmë. Po, thash nëse ju kushtojmë kujdes, do të thonë, për fiziku tonë, do të thonë, mbi peshës, pastaj mënyrës e të ushqyshmërisë, mos pirjes dohanit, mos të primi me kafe, shkolla e rizikut për shfaqjen e osteoporozës është më e vogël. Gjona po doktor. Faleminderit shumë. Faleminderit për kohën. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit juve. Shkojmë te lajmet, a? Menjëherë. Shkojmë te kanali i tretë.